Sezoni turistik, i cili si arritjen e poposis në plajën e Durësit, shton dhe shqitjen e medikamenteve në farmacit që ndodhe në këtë zonë. Një vëzhgim i radiotelevizionit Adrianet tregon se ilaçet që shiten më tepër janë ato për trajtimin e komplikacioneve shëndetësore tek fëmijët e vegjël. Shqetësime të tilla si të vjella, alergjit, diaret apo problemet në lëkur janë ato që prekin më tepër këtë grup mosh. Temperaturat e larta të këtyre ditëve kanë prekur edhe të moshuarit, duke shtuar numrin e rasteve me problemet e tensionit. Tashi në stinën e verës zakonisht janë më shumë çrregullimet gastrointestinale, ku predominon më shumë diareja dhe të vjellat, sidomos tek moshat e vogla, sepse duke qenë dhe ujti i dedit që është i çik i si jo shumë i pastër, fëmijët e vegjël kanë maninë që pinë pak ujë. Dhe zakonisht është një nga shkaktarët kryesor, plus nxehtësia e madhe ka faktorët e vetë të predispozicionit të ushqimit, të cilat sido që tjetë temperatura të është aq e lartë sa që edhe mund mos ketë saktësi në mbajtjen në frigorifer. Kështu që mjekët specialist këshillojnë qytetarët të bëjnë kujdes me produktet që përdorin, si dhe të ruajnë lëkurën nga rrezet e dëmshme të diellit, duke përdorur kremra me faktor mbrojtjeje të lartë.